What you are about to experience is based on a real paranormal event. Research of the occult has shown the heightened moments of emotion, such as fear, can encourage the manifestation of hauntings. If after playing the game you experience abnormal happenings around your home or have sudden changes in the behavior of yourself or loved ones, reach out immediately to your local church and paranormal investigator. Edhe mos harro me lo kont ku t'hin shtëpi. Mirë se erdhe shipe, mirë se erdhe. Në fakt se ku marru këtë temën, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe. Tani videore për gaming. Mirë se erdhe shipe, për sëri të epoka të aullontit, të kanalit të aullontit. Më i më thonë shipe se për i kthehemi me dy gjonat më dhoja. Por i kthehemi me video prap, se një kohë e dini që si më konë aktiv, edhe e dini në ashtë arsyen, adin. Do të me dit arsyen, se une vet nuk pojnë pushime për shemë në shpit të flejt, po e dini gjithë që ka qenë dhe me thonë pushime veror, ku morë pak Kosovë, edhe këm kalu momente shumë të mirë atje, këm po shumë njerëz rrugës që me të vërtet ma kanë posë zemër në malë, adin se sa dashni kanë posë për mua, besëni shumë njerëz më kanë ardhë dhe në shpit, pasha zotin, dhe me thonë nuk e di që që kanë mësu shpin teme ku e kam. Po besej kanë pyt shumë për mu, edhe kanë orë në shpi, dhe me thonë, edhe kush kur i kumë pomë, kanë thonë, hej, aje ti ta ullonti, edhe adin, të shprit dashni, shu që se kumë prit se ka shumë më dëni, as ju nuk e dini se sa ju du në juve, se mos më konë ju në sjemë qëtu. Shtu që shipe me të vërtet, për thëmë edhe një herë, shumë faleminderit për supportin, për dashnin, për fjallët e mira, edhe që po më rini gjithë më në ofër, edhe që e na me një rrugë shumë të largët së bashku me ju. Sa ma shumë, sa ma fort, edhe sa ma sigur. Shipe mirë se erdhëm, u rikthyam me lojen The Mortuary Assistant. Para se mi anis me luj këtë lojen, po kam qëtë me cik, se jam pak me vënis sa i përket lojrave të reja. Se për shemë ka ndollë disa loja të reja, që une më konë pushim, edhe s'ku mujtë mi lujt. Kështu që, s'ka lidhje. Që dhe me thonë shipe, këtë lojen The Mortuary Assistant, une e kumë lujtë para një viti. Dhe me thonë shikani fotët, e kom lytë para një viti, kur ka qenë vetëm demo. Loja e shkurt, për na me kalzu që shonsht. Mirë po tash ka do loja komplet, The Mortuary Assistant, e dini që ako të bëjnë këtu, si mortar, asistent mortarit, dhe me thonë aty ku i rujnë shipe gjenozët, apo njerës të vdekur, ku fumat, ishtin friz, i lojnë, edhe dhe me thonë i shikani për ndo një, adin që se trupi ju, shme thonë, merë ndo një efekt tjetër ose nëjë ndryshim, ata të me të një shkujnë kesë, duhet mi shkujtë, ata që përnojnë këtu e din ma mirë. Kështu që shipa është një loj, sa ku mujtë me ledzu, që aty ku e patë fillim që ledzova, është se kjo loj për thët që është e bazuar në gjajet vërtit. Dhe me thonë paranormal activities, aktivitetet dhe me thonë paranormale që ndodhin një të reale. Kështu që qëfar do që të ndodhë, dhe me thonë që të lojen ka ndodhë ma herët, po dhe me thonë loja. Kinëse jënë të vërteta që to, edhe unë e kërëm lujtë atër demo, shumë jam friksu, dhe me thonë, kitë kena mi po që to është një lojë kje pak ma e gjatë se demo, sepse është e komplet loja që i bjen dikur nuk e di sa orë është, mirë po kena me bo me pjesa pësej, kështu që shipe, The Mortuary Assistant, pa hun brokoj shipe përshkojna me New Shift shipe, puna e re. Kje lojë shipe, është shumë e frikshme, pju të rgëja dhe njëherë, një ndër lojrave ma të frikshme që unë e këmë lujt në jërë. Ka qenë dhe me thonë edhe këto që e këmë lujt demo, mirë po demo është pak me të kalzu që shënsh. I'm so glad it's almost over. Congratulations, sweetie. Thank you. I'll never understand why you chose such a macabre field, there's nothing but... disturbing about it. Oh, po s'ka dhe film atash. Atër s'ka pos, filma. I really am. You've come so far. Dhe me thonë unë jam qikë qika. So... You haven't told me what's next. Will you get a job where you are, or...? They actually have everyone they need. But my old teacher, Mr. Delver, transferred me to his office to finalize my internship there. Oh, well, that's good. I remember you mentioning him. Where's he located? Are you moving away from me? No, I'm not moving. He's actually located around here. River Fields. Oh, Rebecca... I don't like that. Grandma... Even I've heard things about that place.
just be worried about you. People make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love. I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever. It's fine. Right, right. I'm sorry. But I wanted to give you this anyway. So, here. Okay, Chomsky. I don't know if I want that. Just take it, please. It should be yours anyway. Më ka dhënë si një talisman me kryq. Për ndoshja si shenjë mbrojtjeje për... All right, enough spooky stuff. Nga disa gjona spirituale. So proud of you. When is all this happening? When do you start? I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow. Dhe me thonë tash pas ka dhe filma që pëpën lojën shqipe matë lezeqme, sa atër ka qenë vetëm kështu dhe me thonë nuk ka pas filma, direkt kejnë lojë si first person, tash dhe me thonë me filma që kje ku ka gjyshja jeme, e që tu une pënaj, që të venin pe di, pe mojnë mend. Me po tash ku ka dite, atër ka qenë natë, kështu që natë në nëse, se pëllqej fërt në përkësi loja, po, si të që ku ka ditë. All right, here we go. Okej, okay, po vazhdojmë po thëtë, dhe me thënë... Okej, okay, vesh pak, dhe me... Oh, tash ku ka ditë. A bon vesh pak? Okej, okay, s'po del jashtë. Okej, okay, dhe me thënë... Pas në orë ditën unë e këtu... Dhe me thënë gjonat ku kanë qyshen konë atërë, dhe me thënë ju gjithë e dini... Vesh pak, mu jenë me kopë gjonat... Yeah, tash tu janë njësë tash na me bon probleme këtu... Me po pak vetin që shpëdok na... Okej... Okay. Kja dhe me thënë është... Që s'po hecë mërë këtu... Që pasha zotin sun pëhin. A, këta femna që përshken fitness e kanë probleme i në përse në Shqipe, dini pse. Atër, oke, okay, me marrë një Rebecca. Aha, këtu me qit, atë cenën. One last thing I forgot to give to you. Please grab a... Së po shopi largit. Please grab a pencil from my desk and sign. Aha, mere lopsin edhe në nshkruj, po thot. Vishpak, dhe me thonë që ta du të me marrë. Aha, që shtu mujna me ledzu ma mirë. Rebecca, one last thing I forgot to give to you. Please grab a pencil from my desk and sing things. So, happy is good luck. Okay. Pencil ku është apo lopsi? Use to sign the paper left on the door. Okay, I take it. Quick inventory. Access quick inventory and choose the item you wish to use. Most, but not all, places where items can be used will cause the use item icon to appear. Aha, do me thonë, kur ta merë diçka, po thotë mund është qështu me marë. That's not it. Okej. Okay. Aha, që tu me nënshkrujt. Do me thonë... Qështu? Okej, okay, nënshkrujta. Okej. Okay. Do me thonë shqipe, kje luja... Na bërë me di pse e kanë bon... qështu këto. Okej. Okay. Kje luja shqipe, që shqy thashtë të njerë, on shumë me vinte... paranormale. Do me thonë... On shumë e frikshme, pasha zotin e madh, nuk jam t'ju bon i gore, on shumë e frikshme kjo loja. Okej, atëherë, që tu shqipe janë njës frika ma e madhe t'i kjo loja. Dhe me thonë, aaa! Rebecca, great, perfect timing. I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page. Moving the deceased, use the gurney by standing behind it and pressing the gurney at the interact key, then walk backwards with the gurney down the hall. Vesh pak, dhe me thonë, ta shë posna dhe... Këtë, shme thonë, shefin apo një pontor, një kolegë jemi që popunoj ka me mu këtu. Shqyrë më rëzët e post në bilit i kënë këtu, të më thonë unë s'kom që mu friksu më vlo. Po me nej, në është ta kësë rrime mu këtu gjithë, po okej, okay, të më thonë më tha me shkue, me marë këtë vdekmin, edhe me... Kuku. Shqipe, që shtu ka qenë edhe atëherë, kërë këm lujt demo, kërë i hopë ke sytë, të më thonë i hopë ke sytë që shtu. Oh my god, është një loj shumë e frikshme, po shazë zutën e madhë. Cold storage, to bring a body in order out of cold storage, open the bay with the body's name, pull out the rack, then move the cart over to it. Okay. Ta me thonë, ku duhet me vendosë këto nuk e di. Ta lonje që tu. Me shpak. Aha, që tu të me thonë koka kjo. Osfalt Dalton, duhet me thonë edhe me emra duhet me vendosë, që i për mbosë mi gabu. Me shtja u lezoj emrat, Dorothy Page, këtu është... Besa që kjo është e thot, aha, okej, okay, e thot është.
Oswald Dalton e thot, e thot, ok, veç dy persona ku kanë të vdekta. Atëherë na do të thonë duhet me kop çshtu, me ngrej këto çshtu besoj, edhe me vendos çshtu apo? Inshallah. Ok, do të thonë atë veç duhet me shtyn këto brenda. Çfarë po himër këy? Aha. Aha, aha, ok. Që to e lojna që tu, tani këto veç shtyna apo? Ajte ti brenda që ti pak fladito, po më nej. Ai gara po pajnë po je i vdekti. Ok, valla i vdek me thonë. Aha, do të... Aj, këtë gruen me marë. Oh, ape manin men shqipe këtë gruen? Ape manin men këtë gruen? Kje që nga ka friksu atëherë njëve. Shura, loj pos ka që tatuajin gjoks. Si atëherë që e ka pos njëjtë. Kuko flo. Që kje shqipe erën e kalu me ka qenë shumë e frikshme. Pasha zotin, që kje gruja. Shumëra që farë sënjë. Vetëm shikën një farë sytë. A i ka qelë mëre? Jo, më qelë i go. Po më dukën si qelë, vlo. Okay, shipe, për drejsa e kam edhe këtë burin. All right, I'm just finishing up something here, so why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks. I'll get out of your way when you're done and let you hop in here. Okay, po më thot, pse s'pe marr clipboardin? Ha, që kjo është clipboardi? Clipboard used for forms and keeping track of mortuary tests, large item. Okay. Dhe me thonë, qështu, jo, këton jo. Qështu mujna dhe me thonë me këshu shipe, ku shok kjo person, dhe me thonë Dorothy Page, 87 vjetë. Edhe duhet me këshu shenjat në për trup. Ok, pianismi për prej inspecting a body, hover the cursor over unique marks such as small scratches, bruises, or interact with them to record them to clipboard. Ok, dhe me thonë qëtu pos ka tishka. A s'ko ka tatuajja? Në falin shipe se ku nga trupore. S'ko ka mërë tatuajsh? Ku ka, është pak, rotate. Në shpinë s'ko kur gjon. Ok, këtu s'ko kur gjon s'po shutter. është pak back. Qëtu poshtë, mjak shura qëtu ka t'i shka. Këtu s'ko kur gjon rotate. Asë këtu s'ko kur gjon. Shkajmë të komat. Oh! Qa bo më... These old windows never stay latched. Këta dritarët për thejtë kur s'rin drejt, nuk rin këtu nalt. Ok, ma zekam këton këtu s'po tutna. Ok, që tu e ka një kësi. Mirë, tani shumë ka una tjetër. Shola s'kom harru në i gjon. Që tu ka dishka. Edhe që tu pastaj. Ok, ok, posh dishka kënina ka una tjetër që tu. Ok, këtu s'po shë dishka tjetër atër. Edhe këtu në altash. Që tu ka dishka. Që kjo është pike zezmër pëse s'pe prek. Ok, në ashtar son që ajo pro. Por mas shpinës s'ka kur gjon. Atër në ftyrë kemi arru dishka mëre. Më do këtë. Aha, pi që tu du të më... që shtu këshyrët ftyra mëre. Great, climb on in here and put everything into the record system. Mirë, atër ajde këtu po thot. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family. After that, we'll get started. Fajm dirit, bës. Ok, atër du të me i këtu. Edhe na duhet për shembol me shku të rekordi sistem. Edhe tani abojna emër jo shishtu. What was that? I didn't say anything. You all right? Dikush fol. Yeah, I'm fine. Sorry. Dikush fol jo shipe, edhe kjo vajza i tha këtij burri ta folë ti ja ky tha, jo s'fola kur gjon. Okej, 87 vjet. Kryte ka çështu, right shoulder. Këtu s'ka kur gjon, right arm, left arm, right leg, edhe çështu. Domethën mirë kena. E dhe me thonë tash i printan. E ban print. Që aton këtë që i kena bo në recordin. E edhe këton du të me marë. Embalming report. A packet of mortuary paperwork related to the handling of the deceased. File up front so they are available if requested. Large item. Ok, tani po më kalzën shipe. Tutoriali qa me bom njëherë. Pastaj do i bëjmë vetë. Që kani, po në kalzën dhe me thonë që tu po du kam i vendus që tu, ha? Të me thonë që shto, embalm me report. Time to embalm. Mirë. Atër pëse që jemi në regull tash, ha? All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. Everything's on your list there if you need it. Okej, okay, po më thot tash je gati, po thot për mjanis. Okej, okay, vesh paka, du të me bon në nesen. Aha, okej. Okay. Tash dhe me thonë që tu i kom qkujtet kret që a me bon. Wire job shot with needle injector and settings needles. Aha, që ku i kam këta senet. Needle injector, si la është mëre, që kja është?
Needle injector, okay? E që më tha me needle injector me bo? Ha, the settings needles. Të me thonë që to, janë artery forceps, PVC tubing, reservoir. I can't hold anything else. Kjo është se... Ah, që që tu kokan, mirë, atëherë, a do të mi bo në esen ftyrë kësaj? Sitting the face, pull the manipulator up and press the injector button to drive barbs into the skull, then twist the vise to shut the jaw. What the fuck? Oh my god, qënë t'i bomë është? Ja thaj dhomët. Është ja... There we go. Okay. E kryta qëton. Oh my god, qipe. Qëton të me thonë ka ardhë e rej, se nuk u konë që kje që bojsh në majrët. Ta është insert eye caps to keep eyes shut. Eye caps. A e kam qëton eye caps? Vesh pak... eye caps nuk e kam. Mësan që kje eye caps? Okay, që kje është eye caps? Për mja mbyll syt. Për mja mojt mbyll syt. Okay. Planes in the caps. Të me thonë... Aha, për mja mbyll syt. Që isha top ti ka pos dhe i tash syta? Shpak. Aha, mja vendos kapokin e syve. Aha, tash mja mbyll. Alright. Nice. Ti e të këshur këtu, ha? Okej, okay, mirë që po më kalzon këtë që me bo njerë. Atër tash e kena mix e bomb i fluid in pump. Dhe me thonë që të brenda, kena mishtin shipe. That's not it. Okej, okay, dhe me thonë që të atirat besaj. Aha, që tu. I can't hold anything else. Ush pak, sëm po muj krejt senat po thët mi bar. Të me thonë muj na me bo dhe drop. Ush pak, drop. Se s'po mu në mi mojt ke vojza krejt senat ndurat. I can't hold anything else. Oh! Hmm. Qa hold? Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly. And it can make them pop like that. Just keep doing your thing. I'll get it. Ok, ka njerë po thot këta kemikalët, po thot vesh vinë të reja, nuk i di qysh, po thot edhe lëvizin. Ok, ok, une e di që ka ndodhë tu, së une jem kun ma jërët, po shnësh. Metanol. Oh my god, nuk e kam një ndjen të mirë këtu. Ky burri po më kalzën mu, kinë se qështu ndodhë, a une vetë me veti këtë peti që ndodhë, po ok, pja bëj qefin këti. Pja bëj qefin. Ok, edhe kjo u kry. Tash me bo make an incision in the carotid artery and jugular vein with scalpel. Ok, scalpel on që kja, pësaj. Jo, choker on kja. Ish pak, që kja është? Scalpel, ok. Po duka me bo dishka qëtu a bo? Aha. Iu, ok. Some items need to be used directly on the body to use an item open quick inventory and select the item needed. Ok, këtu brenda po duhet me vendos dishka. Ok, që kam i vendos? Vesh pak se më shkrum këtu mdo këtë që kam i vendos. Forceps edhe tubing. Që kja tjetra në vynë, përvecë tubing apo? Edhe një herë. Po, përvecë tubing edhe forceps. Cila kje forceps. Që gjion që forceps. Ta është vesh duhet, vesh pak, aha, duhet që shtu mja bo. Artery forceps, përvecë tubing. A duhet halo, me i vendos në najgjohë? Apo vesh du të melshu këtë maqinën tash, vesh pak. Engage pump, ok, dhe me thonë du të melshu vesh. Oh! Oh, shit! Apo e që atje që ka po shumë? What the fuck? Pasha zotin kumpati, shka që tu? Një farë gru e ziz. A e poje... Okej. O, gjatë kjo zhurë më vlo. Shumë zhurë më po bëndë më nane, më ok, turn off pump, remove tubes and... Ok. Të me thonë vesh duhet mi mbyll këto. Mi aji këto senet. Mi mshil këto. Qështu. Tane
Fill an empty reservoir bag with cavity fluid, then insert trocar into the abdominal cavity. Okay, çka ku ka qëtu? Oh shit! Oh my god, çka ke qaj SNS? Po është zotin, bë që aty. A po atë bëshipe, se pasha zotin keni dore zez që aty. Okay, nejse. Dhe me thonë një reservoir bag, cavity fluid, edhe trocar. Okay, trocar është... A e kam trocar? Jo, trocar, ku është trocar mëre? A kom pas parës në dorë mdo këtë. Okay, cavity fluid, reservoir bag, e kena shti brenda. Okay, që ku është ke trocar, se përqeton thash parës. Mija, tërë dhe me thonë besë që duhet këtu mja vendosë që atë farë senën. Okay, qëton. Okay, dhe me thonë duhet mja thithë gjakin. Oh my god, a din që shumë të marrë shqipe që këtë që pjathit gjakin, së kur unë e ku qonë në tret nata se ta kapi një sëk, një pije. E allo qështu. Këtë gjakin për më duke të gati si lëngi vishnjës. Okej. There we go. Mirë. Atër për më thët me shku, vëshpak që për më thët. Mix cleaners in the bathroom close to crate tank cleaner, then pour it into the bombing pump. Okej, okay, erën e parë që për më kalëzën dhe me thonë qka me bon. Okej, okay, atër dhe me thonë du të me shku në banjo për thët. Edhe mi marë që tu. Flow clean, kjo që e pastra në solution of corrosion inhibitors, adds the scale to create a mixture needed to clean and balm machines. Për me pastru machinën, shqipë, okej. Okay. Dhe me thonë që tu për duka me shtia. Cleaner base. Për me di që duhet me vendus që tu, për me pastru. Okej, okay, atër vendus për të. Edhe tash e pastron kjo, e bën lezet ta pastron kjo, apënin. Apën me ditë pëse i to i moj dur, ti qështu vlo për më këshirë mu, hajtë s'ka për ati në nëse në puno. Hajde. Mazi ta pastron, tani moisturizer, dhe me thonë që e pastron, mi a pastru trupin. Okej, okay. Dhe me thonë kjo u pastru tash, apo? Okej, okay, tash moisturizer, është që kjo. Qa ashtu, edhe tash ja pastrojnë në doko trupin, apo ftyren. Aha, ftyren. Tell you what. What? Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here. Are you sure? I just got here. Don't worry. You're doing great. I'll get the last of your paperwork sorted today and call you in for your first shift. Vishpak. Ky dhe me thonë që ke ftyra mu ketu mu bon, a e po që i për qëfar ftyre kësë gruës. Ky buri tha lej punën, tha dilja, shtu në merëm, tha tash me këton. Dhe me thonë ky nuk e dija e po këton. Go ahead, it's fine. I'll give you a call when we get okay. Someone in. E kryte punën, për tha tash ti, shkët për tha unë të thiri kër të danë mja njës punës tjetër. Okej, okay. Wow, okej, okay. Shifti parë, dita parë në punë shqipe ka shku, super, perfect, në fakt. Ska shku krejt perfect, po ja kemi dal disi. Edhe pse dhe me thonë këtë ndodhë dishka me këtë... It was just really weird. So some stuff fell over. That's not a big... Okay, mojna edhe me bon skip këta që pëfullin. E! Êshtë nale edhe që tonë. Ta është dhe me thonë shqipejina notën që qilësat ku janë. E, këta janë temporary items. Temporary items do not take up space in your normal inventory. Use a temporary item by directly interact with the object that requires it. Okay, që shmerë ata ja? Shtu, apo vet automatik. Aha, okej. Okay. Dhe me thonë që pe pjanisim punës tjetër tash. Po mene i ditës tjetër në pun. Edhe tash është not. Okej, okay. Dhe me thonë shikën e shqipe sa bukur e kanë bo këtë lojën tash. Shikën e qëfar grafika. Në fakt edhe atër ka qenë grafika mirë. Po tash e kanë në rejq pak normal. Shikën e. Bëllë dherën. Okej, okay. Dhe me thonë tash po njës shqipe shifti i dytë. Po mene i shift. Right. Guess I'll head to the back and get started. Ta shqipe duhet mi morë gjonat! Shka pat më ke gruja? Shka e bonje? Shka pat e my voice? Se da mu pëm tut, në fakt. A pi qësot? Shomën kitë vakt. Hi, Rebecca. Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Just try to stay calm. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment. What? This is very sudden, but listen to me. We have to start right away. I'm sorry. I didn't know until it made
Look, this isn't funny. Stop. You need to take this seriously. You need to act quickly. This is insane. I'll just leave. I'll just fucking leave. You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you or for others. It's far too dangerous. What am I supposed to do then? Most bodies I work with at night are fine. So we stay calm. Okay? We embalm, file the paperwork, everything. Treat it like a normal day. Staying focused will help. I left some things for you on the desk. I'll call again when you get to the embalming room. No, wait. Ugh, damn it, what the fuck? Niki. This is insane. Okay. Do me thon ke vajza që për ti ti. This is so stupid. E pas ka pos... Some hazing for the new girl or something. Just play along and do your job. Okay, do me thon që ke pas ka pos zonë që aton që e pas ka po ja... Okay, dera mbyll. E thira që i për në këtë del tërin, kësë siloj shefi këto, edhe i thash që s'pëdu me punu këtu, e kjo më tha ka dalë, thas mund është me lonë punën, tha që ashtu tha, mos u tut, tha, se tha vesh që ashtu dokën, tha. Dhe me thonë, tha, natën, tha, jenë këta trupat, ma nuk ndodhë, kur gjo natën, po thët. Bash natëna? Ok, atër dhe me thonë, që kena me bo, na, si gjithë, duhet ndukët, vesh pak, që tu pas ka të shka, ku ka një tape recorder, një qels i vjetër edhe një qels i koridorit. Aha. Besoj se këto qelcat janë për a duhet me nënshkruajtur në apet? A jo, okay. Okay, pse s'po hapë dera apo duhet me përdor hallki? Okay, atë shipe. Duhet me pas shumë kujdes se tash shipe ja nis loja për një me kështu atë. Se deri poras kam të lut. Fucking quit it tomorrow. I mean, who does something like this? Nesër po thot komelon punën po thot. Kush punon kësi punë? Çe, a pse? Me njerë telefoni. Kush ombre? All right, listen carefully. I'm sorry, but this entire thing is extremely unprofessional. If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny. Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. The only way to save yourself is to banish the demon before you're too far gone. To do that, you will need to learn the demon's name, bind it to its chosen body, and burn it in the retort. Look, I know this is a lot to take in. I wish I could do more for you. I had years to learn what I know. You have hours. I've recorded a number of cassettes to instruct you in the hope that having a physical object with a known message will help you stay grounded. I won't be calling again. You can't trust the phones. Anything can be manipulated. Listen to the tapes. Learn the demon's name. Burn the correct body. The most important thing in the room is in that cabinet. Open it up. Good luck, Rebecca. I'm sorry this had to happen. This is insane. Whatever. Just be the professional one, grab a body, and get started. Ok, dhe me thonë shipe ky, më paska thirë mua dhe më paska kalzu diçka se dhe me thonë i komini punës që me të vërtit ka të dreqni. E edhe po thotë, për me shpëtu nga gjithë kjo, po thotë ti duhet po thotë me gjithë emrin e vërtit të dreqit. Edhe me dik trupin e dreqit. Për shemull, të qëtu kasetat po thotë ka me kalzu një emër i vërtit i qatë i dreqit. Cili emër është i vërtit ti duhet me dik qatë trup. Që është qaj i vërtit, jo mja dik një trup dikuj tjetër. Ok, dhe me thonë, komi shipe me një punë shumë të keqe, shumë problematike që... Oh my god, ok, atër, që anë shike kaset që tu? Mini kaset tape, a small kaset labeled one night shift system, ok? Edhe një kaset... The night shift database, a computer program combining all my findings into one reference point. The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, and most importantly, all the markings of the known demonic names. If you ever forget what to do, replay these tapes or look it up in the database. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle. You will need this information. My ID card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it.
Okej, dhe me thonë, në përqëto kasetat, po më kalzoj ka ky shefi mu, dhe me thonë, shenjat e që ati dreqit në për trup që mundet mi pas. E po thot... Shilim. E po thot, vetëm qashtu, po thot, më ishë me shpëtu. Oh my god, oh my god, i kom ishë i për një punës shumë të keqe. Po më thot, letër njoftim jem, po thot, është te qëtu diku. Jo këtu... Jo këtu... Jo këtu... Cili letër njoftim, mërë vlo, ku e kjat letër njoftim ti? Personal belongings, që është kja? Okej... Okay. Që tu mos ke qaj e letër njoftimi, se nështë akum nga tru në vendin. Okej, okay, këtu është një asit që po në kalzon. Okej, okay, këtu është kaseta tjetër, po njerës për marrë këtë kasetën. Që tu ko ka një dollap, mos do të që ta me përdojnë? Ah! Yeah, screw all of whatever this is. I'm getting back to work. What the fuck? Okej, okay, këtu ko ka shqipe si një puzzle. Si një... Baleful Rilland, a bolt of unknown liquid used to identify a demonic tendency. Një fari loqi për me mujt me mësue dreqin. Oh my god, oh my god. Letting strip. Use letting strip. Qa ko mërë ndur. Këta shkrimat e dreqit ndu këtë. Shikane. Okej okay. Okej, okay, nuk e di, po shipe po ta shikoj një herë, s'po di jam i marr tash çeto kaseta ajot. Whatever. Just grab a body and get started. Okej, okay, po më thot merr trupin, aten kjo vajza po fol, po thot merr më mirë. Oh my god. Oh my god, ishte kur pe kthej shpinën për mas e kam nin. A është mirë këtu gjithçka? A është ai kush gjallë ju, a? Okej. Okay. Dhe më thon, po më thot me merr trupin e me vazhdo punën unë. Le çka po thot shefi, se kjo vajza po fol në vetë, po thot le çka do Camille building. Lock me in here. Scare the shit out of me. Po thot, nit full çka. Nit full çka do shefi, po thot un pianisi i punës. Okej. Okay. Po cilin trup me morse? Ah, vesh pak tre kuka. Kuka Darren Todd, Austin Kincott edhe Misty Kelly. Po tash cilin trup me morse, po dyne. Ah, na është duhet create me more. Besoj unë, atën. Atëherë, pe morëm që tonë të parin. Oh my god, femën kuka. Ishtë pak një duhet me ngrim duket. Qishtu. Edhe, ishtë pak. Qashtu. Kuku qëfar vojzë e ri kuka. Oh, mirës ti. Po vjen keq, po. Ski qa me bon. Ti vojzë e bukur. Ishtë më stani se... O, oh, ti edhe mu qupi gjumit nërë, se ku ke... O, oh, qëfar sënjë, oh my god. Uff, okej. Okay. Shqipe, leni këto ajgore. Alright, let's check you out. Shqipe, sem të bajgore, vesh pa, ku e kam clipboardin? Okej. Okay. Qëto është clipboardin? I keep track of things. Ta është duhet me njësë me këshur, dhe me thonë, mas pari me këshur shenjat, si gjithë. Ja këshur me kësaj vojzës shenjat, oh my god, oh my god, oh my god. A kona i shenjë? Jo. Ona është s'ka kur gjo, ona tjetër. Mirë, s'ka kur gjo, kënë gjyks pas ka diçka. What the fuck, që o bo mërë? Hello? Oh! What the? Nope, nope, new job. I'm getting out of here. Okej, okay, po thot puna rej, po të me ikë piksoj punës. Nuk pënë ikë si punë, po... Valas, unë... Ape të se po ikin shpi. How long I went to school? New career path. Fuck this. Fine. Maybe. No. Maybe. Everything's fine. It's fine. What? No, I just. I'm just saying things. I need to get back to work. It's fine. What? A mujtë qipe me do gju? Unë e kesh t'u ikë piksoj punës dhe me thonë kje vojza u nervëzu shumë e po thot të ratë shkolle ku më kryja dhe me punu që si punë po thot, a? Dhe me thonë po...
keshën e tu ikshipe, a e njët një zot dreqi që më thoi ke lese mirësh, këtha ju punës, e dreqi ma boni mendjen më këthyn pun në pet, se dija mujtet me vrejt. A te ina pra, edhe t'ja njësmi shipe me punu, edhe pse dhe me thonë na tha qa i zonë që ashtu, s'ki qa me mo, a tre shipe du të prëmja këshu shenjat. Oh my god. Okej, nuk e di shipe po, valla muj me thonë që dishka e të mershme komendull tu. Po si do qëf na... Screw this! I'm getting back to work. So stupid. Mirë ti vojzë, s'pos ke shumë shenja ti. Ashtu. Që tu ko dishka. Kona tjetë s'ko kur gjo. There tu ko një shenj. Edhe s'pos ka mund, do me thonë që kja. Ata e shkojnë atë kompjuteri. Edhe... Record system, emri është Misty Kelly, 26 vjetë, head s'ko kur gjo. Right shoulder. Edhe besoj që është mira. Wow. What the? Kush është kush u var atje mër? I need to file the copy up front. A bën me dit? Ajo mune që kja? A bën me dit kush m'ka... Asone nuk i di. I don't know. Asone se di që shpja bën timet. Hej. What the? Okej, atër shqipe të me thone kena morë që ato. Ta shë duhet më këthy këtu edhe me vendus të reporti. Qëto? Besaj. Po mi report, qashtë? Time to be mom. Mirë. Ta shë dhe me thone duhet edhe kësoj mja njës njëjt mja bon shqipe këto senet. Dhe me thone qysh ja kena bon asoj të porë, sa pju kujtuhet. Oh my god, që shtu kur pja bon. Mua jenë të mdhim dhomë, qipe. Okej. Pasha zote. Vesh pa ka kod drit më këtu. A vesh që ka që përbojnë ka? Okej. Duhet të isa të jam mësej vendet. Kurin, i-caps. I-caps. Okej, këtu. Full access. Për që më ku ka kja e këti burit? Qëtu për mojka? Këta qelësat? Extra keys. Okej, atër njerë s'na vynë. Kush e nalë dritën? Oh my god, kush e nalë dritën be? Okej. Kush e një betë dira? Kush on? What? Kush e ka... Kush on jashtë? Kushon është për jashta? Oke. Unë jam shumë i sigur se e niva që atë zonë dhe ju bëllë mire keni ni, edhe pse thënë jo se kom ni. Se, shqyqyrë zotit ka përbën zile kur pëhin t'i kush, oke. Atër pjanis mi shipe pra pe lypi me atë qaton dhe me thonë ku është. Vesh pa, këta mujna na krejt mi morë, direkt. Pse jo? Oke, check të eye caps. Tja vendos mi këtu të syni. O jo, vesh pa, hape synin. Qështu, jo, hape synin. Qështu, mshile synin tash, edhe këtë tjetrin. Tash në ka një të e këta tjerat. Okej, për mja përzi që tu dhe me thonë. Qka du të mi përzi? Formal të hydim do këtë. Metanol. Edhe i funit ke klural të hydim. Mëson që kja? Jo, se nashtë që kja? Ok, atër që tu ofër kukën, për mi dit. E mbyllëm. Jo, edhe dishka për lyp. Reagent për lyp. Reagent është që ky. I dreqit. Gje, reagent. Kënë do shtë është për me shikue se cili është... Se qështë ju thashi për në juve, na duhet me gjetë se cili për këtune trupave është si dreq, mu i me thonë, qështu dishka për me mujt me djek trupina. Për me mujt me shpëtu për qësoj, për qëti senet. Ta një vetëm kena
Të me thonë këtu i kena shti, duhet me skalpel, mja bon, për mja qelë fytin. Kush, o, nunë, kush t'ka trokit? A, ma ka mbyllë t'i kush diren. Hape diren. Okej, okay. A, kësi kje pune. Okej, okay, forceps edhe tubing. Ka njerë për thonë më shmirë, mja morë krejt direkt. Needle injector. Trokar s'na vyn. Skalp s'na vyn, okej. Okay. Arteri forceps që kjenë në vyn. Edhe që tubing. Kjo është si loj zore. Tubing, je thajnë. Edhe ja vendosin këtu tubing. Forceps e tubing. E tash në doket ja vendosin maqinën, du të mërshua, po? Po. Ua, gjithë këtë zonë për e buan, bre. Shikane që shu shfaq një shenj. Dhe me thonë shi pa e po që tu që shu shfaq një shenj. Dhe me thonë që kjo në shenja e dritqit. Që une dhe me thonë për du kam i marë që tu e që ton. Edhe kjo dhe me thonë kuka që po, e, pedaloj kanë që fëse onsh nëjë dreqë prezent. Dhe une du të musil në për të kjo vendi. E që atje, që? Që atje ku digjet letra, dije se që atje është dreqi. Wow! Që tu? Që tu, që tu anë dikun. Okej, okay, që tu? Që? Që? Që shenja tjetër? E na shqipe duhet mi mojt men qëto shenja, se qëto shenja të kanë me na u dosh për me... Që ka suaj një mërën të mërë? Më shpak... O! Oh! Që ka suaj një mërën të mërë? He, në në ndri... He, zotin, në... No? Okej, okay, mirë, atë shqipe... Oni, oni, qëfar për dollë e mune, thash pëse sun po i mre, na to e di si që aty ku ka kon... Okej. Okay. Mirë, atër shqipe të më thonë nga ka njetë edhe dy shenja për me ditë se cili trup, po është qaj që duhet me call. Tash duhet me mush këtë këton, të më thonë me, të më thonë nga vy një trucker, që kjo është trucker, edhe një fluid bag, fluid bag, në doku të aje rejtë që tu diku, që, që kjo është, apo? Rezervu bag edhe me mush qëtu, apo? A e ka mush? O, oh, shpet për mushka. Atër të më dhënë duhet këtu mja bom me këto choker. Edhe duhet mja thith. Dhe me thonë nuk e di a kena me mujt mi gjithë këtë qëto shenja që për na u shfaqe në përmur ka njerë. Po që ata shqipe janë që shu thash për me mujt na me dalu se cilë një është pikty ne trupi dreq. Për me mujt me djek. Okej, okay, edhe këto anë krytëm. Atër të me thonë tash nga ka jetë edhe mi morë cleaner. Atje të me thonë është në banjo. Qaja rri në banjo të me thonë. Të me thonë që kje qëto, do të me morë qëto. Edhe duhet me mush qëtu. Ta një u mush. Ta një duhet më këthuj atje. Edhe me lo, me pastru. Ok, shumë bukur. Shili që ta dyërt se ti shishpënina i pasigurt. Ashtu. Ta një tjetra në ka jet moisturize. Që? Edhe mja pastru dhe me thonë I can't use that here. Moisturizer pad ndo këtë është për mja pastru ftyrën. Oh, qëfar ftyrë të lezishme. Po, oh, ftyrën e bukur. Right. Ok. E ta shkëton duhet qipe na me këthy të të veni vetë këtë. Edhe pse ty qysh po nina i pasi gurt që po duhet me ec... Kushon? A, më ka thirë kynë ashta, kë shefi. Hello? Hello, Rebecca? Rebecca? What the? Një zoj femrës më thirë Rebecca, Rebecca, what? Kush mundot më kona jo femrë? Ka përdo? Nuk e di kush mundot...
Nuk e di kush mundet më konë me atë zonë që po më thotë Rebeka, Rebeka, po... Ok, ta vendosëm shqipet të veni vetë qëto. Qa është to? Qa është to? Mbyllë e thonë. Dë me thonë, ta është du... Kush po full? Ta është du shqipet me marë trupin tjetër, bëse edhe të njëjtë atë senë mja bu. Ok, që kjo ku ka moshkull. Edhe besoj që besoj me shkujt, besoj që me shkujt jenë pak ma të but. Se femrat krejt jenë... Zdo femrat të ma bo mun ka një... ka një sent keq, adin? Se cila femrat që e vëm këshur gjithmon ka ndodhë dishka. Api me shkujve kur gjon. Ok, vish pak, kompetir, po më thot. Vish pak, start. Night shift. Ah, për në vy ka një këtë. Vishpak, se kodin e kom po dikunën e. Kodin është të kja kartela këti burit. Që? 9772. Se këm ka kalzun fillim shqipe. Që thuj kja është aty. 9772. Yes, now hop. Ok, që tu shqipe kukan database i notës. Dhe me thonë që tu shqipe kukan historia e dreqnive që pekalzoj ka krejt dreqnit gjua tyre. Oh my god, vish pak, okej. Jo, mës dil për këto. Vish pak, qysh mi. Besej që tu janë dhe me thonë shenjat e dreqit, apo? Immolation, invidious, desolation. Oh my god, kush me dit këto cila është? Dhe me thonë që ta shqipe janë shenjat që muj neve me na dollë. Kështu që besej shqipe drejt tash neve nuk na ka dollë na i shenjt e trupi këtyne, por pos që na ka ndollë shenjat që tu për shemovë. Shikane, që tu është një shenjë edhe... Ok, mirë, ta shikëm shqipe në allë që të burin pra, t'ja bojnë atë njëjt atë senë. Të shikujnë akon na i... që tu e pos ka një shenjë. Ok, e di shqipe paka shumë kush po minollë dritat, po... Si dhe qef, na përvazhdojnë a punën. Se s'mujna me nol punën na, pa... There we go. Mirë, dhe me thonë ja bom krejt shqip e këti. Ta shdojt edhe këti mja shkujt në kompjuter. Record system. Emri... është... është pak, what? Aha, entry 2. Aha, okej. Austin God, age... Right shoulder... Left shoulder... Edhe... Left leg... Edhe... Pëse që është mirë, ha? Vesh të rajt. Që këj burri paska pos ma spok t'i shenja shqipe, vesh të rajt shen. Oh my god, që është taj krevi aty? Oh, oh my god. Oh Allah jem. Oh my god, që kjaj... Oh zot jem. Oh zot jem. Ok, merë reportin. Pick it up. Edhe shkëna ta vendosim shqipe këtu të reportat e tjerë dhe me thonë ku janë. Qëto, embalm me report. And let's do this. Dhe me thonë ku apet do të dhektimi abot njëjt atë sena, abo? Ok, atë shqipe pja bojnë alakti që ato të njëjt atë. Qa shto, i poske dhomët e drejti. Shumë drejti i poske dhomët. Qa shto? There we go. Ta një dohet me ato mja prej fytin. Apo se pak shqipe ja kumësu në duke këtu në... Iq pak shqy këtu në clipboard ja kumësu pak a shumë që dohet. Ajo, dohet... Gabim, apëshe. Sa të bo në shqipe i menqëm, nuk jam i menqët. Dohet njëherë mja mbyllë sytë. Gjithmon pa arrajt të sytëve. Mas syve, po vinë kanë pastaj... Ata tjerat, për mja prej fytin. Alright. E tash dohet mja prej më duke. A, alo, jo, a? A jo, dikush nuk përduka, a jo, pastaj duhet mja prej, njerë duhet me përzi këton. Shpak, që ka me përzi mëre? Aha, okej. Njerë po thot mja përzi, jo, glitching, formal dehyde, glu... You can't hold anything else. Okej, të më thonë vesh një, po mundet me kap. What? Që ndohë dhe mërë? Yo, I thought you'd be island.
stands. We're heading down to the beach in just a sec. Grab your kit and get down here. Party's gonna start without you. I'm missing something. Dishka është e mungu, po thot? A bën me... Okej, që do? Ta është beset që mu i me ecë. Qka më kjo uj? O, fuck, është të mush uj? O! Ku shka më kjo... You did this to me. It's all your fault. Ti ma ke bun këtë sen mu, po thot është këjtë fa ytë. Oh my god, qa është të ndodhë mërë dhe vishpak. Ta marrë një kësi letër. I already have one of those. Tja bëjmë asë është offer. Këtë dreqi. O, dreq! Ah, dreqi që je ti ha. Më s'konë ban jo? Jo. Ok, atëherë besoj shipe ane na pra me shku edhe njëherë, mos ka, apo na djegët. Sit na djegët. Eh. Qe? Qe shenja tjetër shipe? Ok. Oh my god, atëherë shipe tash na jetim duket ku jetëm. Aha, kem tu i bon këta senet, apo? Dhe me thonë që tu jetëm, ha? Jo kjesë është. Qikja po, metanol. Edhe funit humektant, qëtu humektanti porina. Mirë. Tani ja prejna fytin. Ajo, do të melëshu maqinë. Vesh pak, qështë kena melëshu maqinë? Gjethmonë po arraja dhe që si mi qitë bëshipe. Kjo është gjaki dreqit, ose diti shka që shdo. E tash mojna mja prej fytin. Edhe duhet mja vendos ato. Edhe tubing. Besaj se që to jenë që ato. Atre vendusëm forceps, tubing. Edhe shkojnë alë shojnë, ata shko me bon apet pakse. Okej, okay, ja ekon këta. Jam byllum. Pas ta i kena me mbush këton dhe me thënë me... Okej okay. Qëton kena me mbush me... me ato, me qëton. Kena me mbush këtu. Edhe trucker. Mirë. Ajde. Edhe shkaj. Dhe me thonë pas ta kina vetë me shku në banjo edhe mja bon ato për me pastru që është. Ja kom njës shqipe, ja kom su gati që shën këta. Oh, s'pas mi moksi, vetëm edhe një e posna. Dhe me thonë këta po mu i kanë me mu hargju mu. A në fakt tre, jenë për tre persona. Besoj në jem alo të qaj shiftin jenët. Aha. Mirë. Drrrr, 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 drrrr. Okej. Sva bot kur sa babre. Mirë. Pas taj dhe me thonë kena vesh me morë moisturizer. Here. Edhe mja pastru fytyrën e buckur. Fytyrë e buckur. Tani nga ka jetë edhe një apu. Edhe një person nga ka jetë njënjë të mja bunë duket. Alright. Me sa e di unë, isholla, onë është qashtu që shpo menej. Po, edhe njënë duket. Okej, edhe ati treti që i peja bojna qashtu njënjë. Edhe... Nuk e di pas taj qa do ndodhë. Po... Qështu? Vetëm pak, a bënë une me morë edhe një herë një farë qasi, dhe me thonë shkrimi dreqit, mu i mi thona. Së përdi që shme thirë shqipe. Vesh pak, a bënë mikëshu që ta kaseta që po thëjnë bre. At every moment, the demon is funneling its energy through you. Oh, shit! Until you are unable to resist. Oh! Identifying a demonic entity is a delicate balance. The further you are from possession, the more time you have. The closer you are, the more the demon will make itself known, allowing you the information to guess its name and the body it's bound to. The only way I've found to tell how far along a possession is on your own is to scribble on a piece of paper.
notice anything strange, it's starting to take hold. There's a notepad and a pencil on the desk in the front room. Checking from time to time can give an idea of how long you might have. Okay, wish pack. Çok iyi zomar. Na lo mar sa pat kaj në onë më budal. Thash kush pa bën zon, se na qitë e mend. Ok, më tha diçka për një laps edhe për një notepad. Më tha për me shiku se sa ki ku. Ish pa ku për çka? Ku për çka? Për me mi dreqin trup? Paper and pencil can be used to check how far one has slipped into possession. Ish pa? Dhe me thonë, jo e clipboard. Aha, që tu për mui këmë me shkrujt, për me më kalëzu se sa offer është dreqi me minë trup mua qysh. Në që se une dhe me thonë nuk mui mjë hek ati. Ok, vesh pak. Dhe me thonë, shqipe ta marrë edhe njëherë një kësi. Edhe letrën. Edhe takshyri mos për mui edhe një shenjë me gjithë. Ajde isha Allah dhe një shenj për gjojna. What, apos ka dhe jash medalla? Mos është për jashta, ja besi së rrit dreqi për jashta se loga ta qenë. Kam shure që ne mos është taj ku? Pas, rrin edhe ata din ku me ne, do vla. Ok. Dhe me thonë që tu kërkun nuk pe kop zjarri. Në banjo s'pe kop zjarri. Qa e në këta senë mërë? Aha, okej. Atër shqipe besoj që nashta nuk na hopët edhe shenja katërt. Për shkak se nashta na duhet halo ku. Dhe me thonë tri shenja i kemi. Vesh pak qëkome për që kjoj zonë që shtu kur po bon që kjoj zonë duke këto është puna. A pëshet? Ok, dhe me thonë shqipe, nuk po mujkë mi sen me bon. Shqo që pelojna njerë këto qështu. Atër pjanismi shqipe edhe tretit pra, edhe personin e tret me prung, po me ne i gjenazën e tret. Dhe me thonë që tojnë kena marë, këtojnë kena marë, tash në ka jetë edhe qëtu, ha. Edhe kja femën të kuka, ha. Ajde ti, jë mërë djallë kuka. Se sun pi dalaj fërt. Në shikim të parë, së në pedalaj. Okej, hajde. Djalësh. Na tash të shikojnë aty shenjat. Që ose kina i një dijet. Të kjo tjetra komës bese... Okej, atë qëtu koka një. Oh, që kjoj pas ka shumë shenjat që kjoj. Doat me pas kujdesek, mundet atë që kjoj mu konë dreqi. There we go. Po apet se jam sigur, nuk e di. Nuk e dija mundet më konë. Atër, entry 3, emri, kjo, të me thonë 5 i pas, ka left shoulder, right arm, right leg, edhe një në avyn, head, mirë, a marmi edhe reportin e 3 qipe edhe përset e kena kry punën. Yeeej! Shqyqyr më rëzat. Bema ma shpe që to dhe t'ikin shpiteme. Shkajt ha buk t'flej o vlo se t'hu qfar punë ej. Ska fajke qika që po thot ku m'kry shkoll, fakultet edhe hehehe. Okej, e vendosa. E tash? A mu i me i kën shpimër? A, qfar shpimër a mëse ku m'kry punën a? E këto ku pelen këtu. Jo ma bit krej qipe. Okej, edhe këti du t'mi abon njën qipe si gjithë. Qa është to, qa është to. Shqirja gojan. OH SHIT! Oh my god. Oh fuck. Ej! Kush on... OH FUCK!
Let's go, baby. Vesh pak, e qa do me thonë tash aty në terë. Vesh pak, tash do me thonë me në terë, po mytë ka qaja dreqja, po? A, unë shashtu? Ajde ta provojnë edhe njerë, o, zëtë shumë jam të tutë. Jo mëre, kuku, oh my god, okej, okay, ku jam mëre, se më ka trollu, okej, okay, më jam bëllë sytë, bëllë sytë. Bili syt. Okej, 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 është të bon diçka. Alright. Okej, ka mundësi tash është dreqi, merë këtë cenën. Letting strip. Ajde tash është ku është dreqi. Are you sure? Vesh pak kush e ka, asë kun, e së mëri mërenë ati. Tak, qa ke dolë jashtë? Vesh pak, a bën vesh me këshyre. Oh my god, e qa po ma qëtë që tonë të me thonë edhe që kaq ko me minë trup, ko me vdek unë aqysh, s'pe kuptoj që onë shike që pe vizatën që të. Okej, okay. Të me thonë shipe kur gjonë s'po vizatën mu, po, po menej nuk po... Nuk po vizatuhet në i shenjë. Si qine to e po? Vesh pak, jën është zhduk shenja. Vesh pak, mos më thuj që jën zhduk shenjat. Jo, që tu është mirë. Që tu është mirë. A mo që ati është zhduk më duket. A u konë që shtu s'pon kujtuot qibe. Jo, që tu ka post, ti të shka ka post. Nuk mundet më konë vesh 4 orë. E, po menej që shtu po. Nëjse takshymi shipe që apo ndodhë. Tja bojnë edhe këti dhe me thone që ato të njejtat. Ta marim edhe kasetën e tret. Ose vesh pak, mos duhet më që tu mi shtyp që ata shenjat. Vesh pak, këto me ik. Vesh pak, vesh pak, dhe me thone që kjo pens që jënsht. Pas taj, vesh pak, edhe një her. Dhe me thone pens që jënsht. On është që ati pusht, okej, okay. Adin së është pensh, shipe po unë e pjithëm si pensh, pi unë është, për me ditë që ka me prejka ty. Pas ta jënë është dhe me thonë, kje tjetra që është si gjash, pi unë është tjetër, që është të diçka. Së pëdia që është me thiro, shipe, për me mujtë ma litë. Dhe me thonë, që që kja që? Dhe me thonë, në ka njetë edhe dy shenja. E që ata dy shenjat, një në ka kalzu ma iret, për tash ko ka zhduk mërë vlo. Qysh është duk mësë më kuptaj, une, mësë më ka fshin dreqi. Se më dukut kur të të kop, qysh më kopi që tu më uporë, se jetët më ka shtina është atë hu, për pishikajna adhe që tonë. Dhe me thonë pja bojna njejtë këtu. Senët qysh ja bojna gjithna. Kja tjetra. Edhe kja tjetra. Edhe... OH! Penitent, I'll bathe in blood of the righteous. All of man in crudely sin. My coming shall herald glorious sorrow. I will claim the flesh of man for my own. Three houses in the halls of hell. Two will be the glory of my house. One to usher tribulation. I have come. Oh! Oh! Ku jam kështu marë? Okej. Qka janë këta? Oh my god. Let me in. Besim ti. Po mungën diçka po thot. Vesh pak, çka po të mungën?
You killed him. You threw away his love due to selfish sin. In his final moments, he regretted you. I'm so sorry. What a familiar voice. Be more comforting. Just let me in, Rebecca. It will be over. Okay, do më thënë e gjitha ku ka konë shqipe mendimët e kësoj vojzës dhe që piparafturu në gjonat beset këshia që na i në shqipe në ndikim të drejt që që thash edhe ma irë. Do më thënë kjetin e toj poste që anë shtu ndodhë tu. Vesh pak të shumë i ku jam. Vesh pak, ta marrë edhe njëherë këtë flokën. Ta shumë i shqipe mës... qëtu ku ka? Qëtu? Që tu dikun? Ajo. What? Ku është? Që të dira? Dhe me thonë, ku ka shenja si loj Z? Okej. Ku ka shenja si loj Z? Që kjo? Dhe me thonë qështë? Ta shune nuk bedia duhet mi randit këta, apo s'ka lidhe që shi randit? Okej. Filojnë e shqipe një herë qështu. Oh my god. Edhe një shenjë na vynë. Pajde shqipe ta menojnë atash. Mos po mujna me bo edhe një shenjë. Pës besej se vetëm sa e bom një. Po apet pe këshyre mi. Pse ju? Ta këshyre mi mos po kollët. Edhe një shenjë e funit. Edhe besej na përmemsu e shqipe se cili është dreqi. Edhe kur ta djegum dreqin, pas ta i shpëtojmë. Se jo, nuk ki shonë që shme shpëtu për këti, jene to e vrejt, edhe ju. Kështu që shqipe sot të nadol kërko, a bëshe, dhe me thonë, nuk kënsh për momentin kënej. Shqyqyr. Ok. Atër pra, pjabojnë apet qështu, për në vynë edhe nikë si gjak i kuq. Qëtu. Për me vendus. Qo bu. Ok. Edhe pastaj një forceps, gërshonët jenë forceps. Qështë të mirë. Tja prejna. Tja vendosëm forceps. Edhe tubing. Okej. Qënë tja e këmë këto. Tja mbyllëm. Tani nga ka jetë dhe me thonë vesh për me mushton. Edhe choker. Reservoir bag. E mbushon. Edhe a mund e tash nga ka neve shqipe për nga vynë edhe një shenjë. Edhe isholla që ta shenja që unë ja kun vendus janë tamën që ato isholla s'kum gabur nga i shenjë. Se në që se këm gabur në i shenjë, pas ta janë anë problem pak une me ditë se cilë është dreqi. Se ka mundësi mund është me digë edhe trupin gabimisht, jo dreqin. There we go. Ok, tash dhe me thonë nga ka jetë vesh për me shku aty edhe për me pastru maqinën. Pas kemi kësi mërmo? Që jam e kupoz ka? Oh my god, apë ma një shqipen men kur thash ma irët vesh tre nga ka njët. Aj plët po s'ka po është me si kun po, nuk e kom dit që është për që ato. Mirë, tash desa ta pastrojnë na mormi Monsterizer. Ja pastrojnë na fityrën edhe një qëkën ku dëkje, se ku ku. Na hungri dreqi, po menej për një men në kome na hungër. Pasha krejt për një men kome na hungër. Mbylla që dejrën se s'poni na i sigurt. Okej. Alright. Ta shqipe kena me shkua me këthy trupin. A i qëfar ti e rëjapet. Asët. Vesh pa, ku kom drita këtu mëre? O, po më kap apet për tuke që a jesht triga sa i keqe ish. A pi kujtojt ku më kapi për kom e para, si e thët më kështi? Hello? A me i mëre? Hello? What the fuck? Sen sim të po mërë? Ku është mërë drita? Okej. Oh my god, po se jam të po mëre?
është pak tash di çka bëj unë. Tash e marr zjarrin edhe i shola kollat këtu. Okej, okay, çish po shihet s'po kollat. A çë marr drita? Okej, okay, shpëtova, kërkush s'ko ka këtu. Oh my god. Mirë. Atë shipet ta kthejnë atë trupin. Opo, o o. Mos sot dikush për mas? O, zoti mal, qëfar... O, zoti mal, qëfar punë është kjo? Që kje Shqipëro është puna, ma e vështirë se migro avionit. Nëjse, avionit ka për knaqë është avlo. Shoj është plët pluma të fëdëru, për mene i Shqipëri. Mirë, atër... Ta Shqipëna duhet me këthuj këto ati, edhe mja bo... me ikë nga puna, që kena krys, kena qa me bo më këtu. Vetëm si t'na det dikush për para dhe s'na le me ik i shpia. Oh! Shikoni kush është e dira, pa shalloj. Oj, mamber. Okej, okay, u zhduk. Zhduku ma mirë, hek mu prej. O, ba dja vaj ki, oj vaj, s'une kom e ik i shpia. A dashte, as dashte ti, unë kom e ik. Mirë, dhe me thonë që nga ka jetë më tash me bon, kur gjos nga ka jetë? Dhe me thonë nga mëjna me i këshpi mërë? Rebecca, it's me. It's your grandma. I need you to let me in, sweetie. Po thotë jo mune Rebecca, jo mune gjyshja jote, më letë him brenda. Don't you love your grandma? A nuk pe dënë gjyshën tonë, a? Vesh pak, si e më gjyshja e me... Po mene i po me si kjo... It's so cold out here. I have to come in. Let me in. What the fuck, që më qashtë të mu vizatu këtu? Okej, okay, nuk e di shqipe po është të vizatu diçka mu këtu, nuk e di... Qa ka me ndohë me këtë vizatim, po përse... Ajde ta kolëm. Flokën. Shut the fuck up, bitch! Majmune! Po ma një që e gjyshja! Po ma një që e gjyshja! Gjyshet sen që ka shtë këshia, ata plusin dhe ajde a ke ongër buk me gjyshen. E jo si ti! Okej. Okay. Mirë. Atër Shqipe, unë e penoli këtë epizod me që kash. Që Shqipe më thonë se dhe me thonë ke luje Shqipe është me epizoda. Nuk është shumë e qotë, po është me pjesë. Dhe me thonë pësej edhe një pjesë e kopë shkurt. Ose edhe në varëp që shta kryjnë ana. Kështu që Shqipe, që su ju kërë dhe frikshme, keni po ka posë Shqipe shumë jump scare, ka posë shumë momente të frikshme, ka posë shumë momente që të kanë thonë siklet të mara menëshme, keni po ju vetë. Kështu që Shqipe ju kisha thonë, mos dilni piksoj videos për here. Mos dilni piksoj videos pa e bo like. Mos dilni, ja keni posë çfarë lojë është. Kom pas shumë emocione, shumë frik, mirë po ja kemi dalë ti si. Mytne me like, komentoni gjithë për pjesën e dytë. Edhe David Donerales, ju rrit zoti, ju dash pasori falem të shëndet. Gjithmonë teni ju. Mirupafshim, do shihemi shumë shpejt në video të rallë që vin. Mirupafshim.